Plan 30 ditor mësimi, tregtim Onineva 4, psikologjit hë disiplin dita 22 psikologjia e humbjes të shmangja e tregtimit hakmarrës. Dita 22 është një nga ditët më vendimtare për formimin e mendësisë së profesionistit. Këtu nuk flasim për grafik apo nivele, flasim për reagimin tënd pas humbjes. Shumë tregtar nuk shkatërohen nga tregu, por nga sjellja e tyre pas një humbjeje. Qëllimi i kësaj dite është të kuptosh psikologjinë e humbjes, të mësosh si të ndalosh tregtimin hakmarrës, të ndërtosh vetë kontroll profesional. Një humbja është pjesë e pashmangshme e tregtimit. Tregtim. Askush nuk fiton gjithmonë. Humbjet ndodhin edhe me analizë të saktë. Çdo strategji ka veprime humbëse. Humbja nuk është dështim. Humbja është kosto e aktivitetit. Nëse nuk pranon humbjen, nuk mund të jesh tregtar. 2. Çfarë ndodh në mendje pas humbjes? Pas një humbjeje, mendja kalon zakonisht në këto gjendje: gënjim, zemërim, dëshirë për ta kthyer mbrapsht menjëherë. Këto ndjenja janë njerëzore, por të rrezikshme në tregtim. Problemi nuk është ndjenja. Problemi është veprimi i nxitur nga ndjenja. Të re, çfarë është tregtimi hakmarrës? Tregtimi hakmarrës është veprimi i menjëhershëm pas humbjes, me qëllim të rikuperosh shpejt, të ndëshkosh tregun, të provosh se ke pasur të drejtë. Ky lloj veprimi nuk bazohet në analizë, nuk respekton rregullat, rrit rrezikun. Tregu nuk ndëshkohet. Ndëshkohet tregtari që humb kontrollin. 4. Shenjat që po hynë në tregtim hakmarrës. Duhet të njohësh shenjat herët. Dëshira për të hapur menjëherë veprim tjetër. Mendimi duhet ta kthejë këtë humbje. Rritja e madhësisë së veprimit. Injorimi i planit. Nëse i vëren këto shenja, ndalo menjëherë. 5. Pse tregtimi hakmarrës është shkatërues? Tregtimi hakmarrës rrit humbjet, shkatëron disiplinën, krijon varësi emocionale, prish besimin në veten. Një humbje e kontrolluar është e vogël. Një seri veprimesh hakmarrëse është shkatëruese. Një humbje e pranuar kurse 10 humbje të tjera. 6. Si të reagosh profesionalisht pas humbjes. Pas çdo humbjeje vepro sipas këtij rendi. Ndalo tregtimin për ditën. Mbyll platformën. Merr distancë emocionale. Rikthehu vetëm për analizë. Mos kërko veprim të ri. Kërko kuptim. 7. Rregulla konkrete për të shmangur tregtimin hakmarrës. Vendos këto rregulla të qarta. Pas një humbjeje, nuk hap veprim tjetër atë ditë. Nuk rrit rrezikun për të rikuperuar. Nuk ndryshon planin nën presion. I shkruan ndjesit para analizës. Rregullat ekzistojnë për momentet kur emocionet janë më të forta. 8. Ndryshimi i mendësisë, nga ego te procesi. Filestari mendon: duhet të fitoj sot. Profesionalisti mendon: duhet të zbatoj procesin sot. Fitimi është pasojë, jo qëllimi menjëhershëm. Kush mbron procesin fiton afatgjat. 9. Ushtrim praktik për ditën 22. Shkruaj në një fletë. Si ndihesh zakonisht pas humbjes? Çfarë tundimi ke për të vepruar? Çfarë rregulli do zbatosh për të ndalur? Ky ushtrim ndërton vetëdije dhe kontroll. 10. Çfarë duhet të arrish në fund të ditës 22? Në fund të kësaj dite duhet të pranosh humbjen pa dramë, dallosh tregtimin hakmarrës, ndalosh veprimin emocional, respektosh veten dhe procesin. Përfundim. Humbja nuk të bën të dobët. Reagimi i gabuar pas humbjes po. Tregtari profesionist nuk hakmerret. Ai ndalet, analizon dhe vazhdon me qetësi.